don't need to turn this on, right? Yes. You can just speak normally. No, you speak normally here. Okay, very good. Thank you and welcome to this press conference to discuss the findings of the IMF's 2023 Albania Article 4 consultation. Earlier today, we had very useful meetings with the Minister and Governor about the Albanian economy and challenges ahead. I would like to thank the leadership and staff of the Ministry of Finance, Bank of Albania, and all our other counterparts for facilitating very constructive discussions over the past 2 weeks. As usual, we will release a concluding statement following this press conference. Faleminderit dhe mirë se erdhët në konferencën për të diskutuar gjendjen e konsultimeve të merit 4 të FMN-s me autoritetet shqiptare për vitin 2023. Më herët sot patëm diskutimet, takimet shumë të dobishme me ministrin dhe guvernatorin për ekonominë shqiptare dhe sfidat e të ardhmen. Dëshiroj të falenderoj drejtuesit dhe stafin e Ministrisë së Financave, Bankës së Shqipërisë dhe të gjithë homologët tanë për lehtësimin e diskutimeve shumë konstruktive gjatë 2 javëve të fundit. Si zakonisht, pas kësaj konference për shtyp, do të publikohen një deklaratë përmbyllëse të misionit. Let me give you a summary of 4 main messages from the consultation. First, the Albanian economy has proven resilient. Growth last year beat expectations at close to 5%, led by private consumption, tourism and construction. The country's external position also saw a very notable improvement. The authorities have commendably kept public debt in check, with the public debt ratio now below pre-pandemic levels. Monetary policy is rightly focused on reducing inflation, which has been gradually declining after peaking at a lower rate than in regional peers. Së pari, ekonomia shqiptare ka treguar qëndrueshmëri. Falëri mëkëmbjes së fortë të turizmit, rritja vitin e kaluar i tekaloi pritshmëritë me afër 5%. Pozicioni jashtëm i vendit gjithashtu pat një primërsim të dukshëm. Është për të vlerësuar që autoritetet e kanë mbajtur borxhin publik nën kontroll, me një raport të borxhit publik tashmë në nivelet e para pandemisë. Politika monetare është e fokusuar në mënyrë të drejtë në uljen e inflacionit, i cili ka rënë gradualisht pasi arriti pikën kulmore, edhe pse në nivelin më të ulët krahasuar me vendet e rajonit. We believe that the economy has room to run and that tourism will continue to be a propeller of growth. We project growth of 3.6 and 3.3% this year and next, and of about 3.5% over the medium term. That being said, the outlook is subject to a great deal of uncertainty. Geopolitical tensions represent an important risk as to weather-related energy shocks, a sudden exchange rate reversal, and more persistent inflation. Ne besojmë se ekonomia ka hapësirë për manovër dhe se turizmi do të vazhdojë të jetë një motor i rritjes. Ne parashikojmë një rritje prej 3.6 dhe 3.3% këtë vit, dhe vitin e ardhshëm dhe rreth 3.5% në periudhën afatmesme. Thënë kjo, perspektiva është subjekt një pasigurie të madhe. Tensionet gjeopolitike përfaqësojnë një rrezik të rëndësishëm, ashtu si dhe goditjet e sektorit energjisë të lidhura me motin, një ndryshim i papritur i kursit të këmbimit dhe një inflacion më i vazhdueshëm. Second, there's a need to safeguard fiscal sustainability. The authorities are expected to meet the minimum requirement of a zero primary balance already this year, 1 year ahead of the organic budget law deadline. This is no small achievement. We believe that additional fiscal effort, starting in 2024, is critical to put public debt and gross financing needs on a decisively downward path. The bulk of the adjustment should be through a sound medium-term revenue strategy, complemented by spending efficiency gains. Stronger public investment management practices will also enable more productive spending, including on education and climate adaptation.
to safeguard the hard-won improvements in public finances, monitoring and mitigating fiscal risks, including arising from PPPs and state-owned enterprises, is critical. Së dyti, ekziston nevoja për të ruajtur qëndrueshmërinë fiskale. Autoritetet pritet të plotësojnë kërkesën minimale për një balans primari zero që prej këtij viti, një vit përpara afatit në ligjin organik të buxhetit, gjë që është një arritje jo e vogël. Ne besojmë që një përpjekje më e madhe fiskale se parashikimi aktual për 24 do të ishte kritike për një prirje të artë të rëndëse të borxhit publik dhe nevojave për financim këto. Pjesa më e madhe e rregullimit duhet të bëhet nëpërmjet një strategjie të ardhurave afatmesme, e cila është e fortë dhe që plotësohet nga përfitimet e efikasitetit të shpenzimeve. Praktika më të forta të menaxhimit të investimeve publike do të mundësojnë gjithashtu shpenzime më produktive, duke përfshirë ato në arsim dhe në përshtatjen klimatike. Për të mbrojtur këto përmirësimet të financave publike të marrën me vështirësi, monitorimi dhe zbutja e rreziqeve fiskale, përfshirë ato që lindin nga partneritetet publike-private, PPP, dhe nga ndërmarrjet shtetërore është thelbësore. Third, monetary policy should be squarely focused on bringing inflation back to target, while the exchange rate should remain the main shock absorber. Returning inflation to target in a timely manner will likely require some further increases in the policy rate. There is, however, uncertainty around the inflation path. The Bank of Albania hence rightly stresses that it remains data-dependent in its policy decisions. The floating exchange rate has served the Albanian economy well. The appreciation has helped keep inflation pressures in check, which has benefited the Albanian people, especially the poor that are often hardest hit by inflation. Further de-euroization of the economy would maximize the benefits from the floating exchange rate and inflation targeting regime. Government action to promote the use of local currency can support the Bank of Albania's efforts in this area. Së treti, politika monetare duhet të fokusohet drejt për drejt në kthimin e qëndrueshëm të inflacionit në objektiv, ndërkohë që kursi i këmbimit duhet të mbetet amortizuesi kryesor. Kthimi i inflacionit në objektiv në kohën e duhur ka të ngjarë të kërkojë disa rritje të mëtejshme të normës bazë. Megjithatë, ka ende pasiguri rreth ecurisë së inflacionit. Kështu, Banka e Shqipërisë thekson me të drejtë se vazhdon të bazojë vendimarrjen e politikave të saj në të dhëna. Kursi i lirë i këmbimit i ka shërbyer mirë ekonomisë shqiptare. Vlerësimi i monedhës vendase ka ndihmuar në mbajtjen nën kontroll të presioneve inflacioniste, duke sjellë përfitime për popullin shqiptar, veçanërisht për shtresat më të varfra, që shpesh janë kategoria më e goditur nga inflacioni. Deurizimi i mëtejshëm i ekonomisë do të maksimizonte përfitimet nga kursi i lirë i këmbimit dhe regjimi i shënjestrimit të inflacionit. Veprime nga ana e qeverisë për të nxitur përdorimin e monedhës vendase do të vinin në mbështetje të përpjekjeve të Bankës së Shqipërisë në këtë fushë. Fourth and finally, the current favorable conjuncture is the right time to put in place a broad and decisive set of reforms to secure sustainable and inclusive growth. We note the substantial progress that has been made in several areas, including judicial reforms and in addressing weaknesses in anti-money laundering. The Financial Action Task Force's recent decision to remove Albania from its grey list is a big and very important achievement. Now is the right time to advance further, to enhance the business environment, retain and develop human capital, and make progress on climate change mitigation and adaptation. This will require a broad and decisive set of policies, sufficient budget resources, adequate planning and monitoring, and capacity building. The IMF remains deeply committed to Albania and the region, and will continue to support the Albanian authorities to foster macroeconomic stability and higher living standards. Thank you. Së katërti, me një konjunkturë aktuale të favorshme, është kohë e duhur për të vënë në zbatim një seri të gjerë dhe vendimtare reformash, për të siguruar një rritje të qëndrueshme dhe gjithëpërfshirëse. Ne vërejmë përparimin e rëndësishëm që është bërë në disa fusha, duke përfshirë reforma në drejtësi,
dhe në adresimin e dobësive në luftën kundër pastrimit parave. Vendimi i fundit të faktit është një vendim i madh dhe rëndësishëm tani për ta nxjerrë Shqipërinë nga lista gri. Tani është koha e dur për të avancuar më tej drejt përmirësimit të mjedisit të biznesit, për të ruajtur dhe zhvilluar kapitalin njerëzor dhe për të bërë përparim në zbutjen dhe përshtatjen ndaj ndryshimeve klimatike. Kjo do të kërkojë një sër politikash, burime të mjaftueshme buxhetore, planifikim dhe monitorim adekuat dhe ngritje kapacitetesh. Fondi Monetar Ndërkombëtar mbetet thellësisht i përkushtuar ndaj Shqipërisë dhe rajonit dhe do të vazhdojë të mbështet autoritetet shqiptare për të nxitur stabilitetin makroekonomik dhe standarde me të larta jetese.